Shumë çka është ndryshe prej asaj të dielë. Gjithçka do të ishte ndryshe nëse grupi terrorist dhe planet e tyre për aneksim të katër komunave në veri të vendit nuk do të neutralizoheshin që në aktin e parë. Ata dështuan dhe kjo i ka bërë shumë të dëshpëruar. Dokumentimi parasyve të botës i përfshirjes të paktën katër shtresave të shtetit serb, përkatësisht presidencës, shërbimit të inteligjencës, ministrisë së mbrojtjes dhe ushtrisë serbe, në frymëzimin, përgatitjen, furnizimin dhe pjesëmarrjen në sulmin terrorist në fshatin Banjsk, janë motiv shtesë për skenar tjerë destabilizuos. Lirimi i Milan Radojçiqit, më pak se 24 orë pas arrestimit, është dëshmi dhe sinjal i potencialit për rigrupim dhe hakmarrje. Sepse me 24 shtator, Beogradi zyrtar e militar dështoi. Institucionet tona të sigurisë dhe të inteligjencës së fundmi kanë hetuar rrezikun në rritje të inskenimeve të sulmeve të dhunshme nga grupe të strukturave kriminale të Serbisë në Kosovë. Qëllimi i tyre kryesor është fajësimi policisë Kosovës dhe paraqitja e saj si forcë shtypse mbi serbët e Kosovës. Për të arritur këtë, nuk kanë vënë çmim tavan. Nuk do të zgjedhin mjet, fatkeqësisht mbështetja që grupi terrorist ka marrë nga Serbia, në njërën anë duke i trajtuar ata si heroj dhe martir, dhe në anën tjetër duke intensifikuar aktivitetet e ushtrisë përgjatë kufirit me Republikën tonë, vetëm sa i ka inkurajuar. Provuan të ndryshojnë realitetin teren për mes veprimeve të organizuara dhe koordinuara paramilitare, nuk ja rritën. Keq përdoren manastirin e Banjskës me synimin që të japin gjyrim fetar në gjarjeve të 24 shtatorit, sërish nuk ja rritën. Tani formacione kriminale të sponsoruara nga fqinjë ynë verjor, në skenar të tyre destabilizues, ka shumë të ngjarë që dallimet etnike synojnë të keq përdorin për qëllime politike. Për rasi, javën që e lam pas shënoj 23 vjetorin e rrëzimit të regjimit të Miloševićit, e për fat keq, 23 vjet pas 5 tetorit, regjimi aktual i Serbisë asnjëherë më parë nuk i ka përngjarë më shumë se sot Serbisë së Miloševićit. Në botë kuptim e në synime, në sjellje, në metoda e në veprime. Andaj ju bëj thirrje veçanërisht juve të nderuar bashkëqytetar serb, që ditëve, javëve dhe muajve në vijim të jeni të vëmendshëm dhe të vetëpërmbajtur nga çytjet e aktet e dhunës të inskenuara dhe dashakeqe. Në Kosovë të gjithë jemi qytetarë të barabart, sepse shteti është ligjor dhe shoqëria është demokratike. Nuk ka komunitete të padëshiruara. Shqiptarët, serbët, boshnjakët, turqit, ashkalinët, romët, egjiptianët, goranët dhe gjithë tjerët jetojnë e punojnë bashkë kudo në Kosovën tonë të dashur, paqësore e pro-evropiane. Ata që po duan të na rënojnë, nuk do t'ja dalin, sepse jemi të përgatitur, sepse jemi bashk me motiv të lartë dhe qëllime fisnike për paqe dhe siguri, për të drejta dhe demokraci. Kosova është shtet i sigurt, sipas indeksit global të krimit të organizuar. Kosova ka shkallën më të ullë të kriminalitetit mesën e të gjitha shteteve të Ballkanit Perëndimor. Institucionet e vendit tonë, sidomos ato të sigurisë, janë në krye të detyrës, në shërbim dhe mbrojtje të gjithë qytetarëve pa diskriminim e favorizim. Puna dhe ligji na bashkojnë si shoqëri, shumë llojshmëria kulturore dhe etnike na pasurojnë si vend. Ju ftoj që të mbështeteni në policinë e Kosovës, të besoni profesionalizmit të saj, të raportoni sjelljet e dyshimta të individve në komunitetet tuaja, të përcjellni me vëmendje njoftimet e institucioneve nëpër kanalet e tyre zyrtare, të mos bini prej e raportimeve të pakonfirmuara dhe të dezinformatave, të ruani qetësinë në çdo situatë,